Grupe të ndryshme vullnetarësh nga Gostivari dhe fshatrat përreth kanë nisur me organizimin e aksioneve humanitare për familje shqiptare të prekura nga luftime dyditore në Kumanov, respektivisht në lagjin e Trimave. Ata kanë ftuar qytetarët të kontribuojnë për mbledhjen e të hollave dhe qezendeve tjera të nevojshme për banorët e Kumanovës. Siç bëjnë të ditur organizatorët, qëllimi i këtij aksioni është që sadopak të ndihmojnë familjet shqiptare që u dëmtuan gjatë incidentit. Prej sot edhe vullnetarë nga fshati Devresh filluan me aksionin për mbledhjen e të hollave dhe elementeve të tjera të nevojshme për të ndihmuar familjet e dëmtuara në Kumanov. Stenat ku mund të dorëzohen të hollat janë vendosur në më shumë lokacione të fshatit. Ky aksion zgjat 5 ditë nga data 11 deri më 15 maj 2015 dhe ndihmat e grumbulluara do dërgohen tek njerëzit dhe familjet në nevojë.